Questo non è tenere conto del discorso. Naturalmente, non è un problema che non si tratta di persecuzione politica in città in cui i politici sono stati scavati in questa settimana. Questo è un problema. Se un studio che ha in società di persecuzione politica, se si tratta di poi di Grimsi, se ci sono stati Aslan Patrioti, mi sembra un studio. Una campagna di mare da un studio per la stessa strategia in società che un agente persecutore politico da questo burgosero politico mendì massacri che ha festa si cave si che operu a tipo che di muore tra i mesi per pari un do të shpegoj shumë hësish për problematikën e pandemullë politikë që janë në halët ekonomike. Ne kemi një institutu të cilët këto majnë 0,1% i shkallë vendi. Institutit ka detyrimin që të këto pandemi të politikë gjithdo muaj 10 ose 20 veta të i trajtoj si ndim ekonomik. Institutit në këtë mes nuk ka bërë asin ndim mes, po jep një 50.000 lekë atit që do. Pa, ka bërë një listë speciale ke gjithë më fjallën për bilal kore. Pra, ne sot mësojmë për e të parë që në institutën e të përndjekëve politikë ka një fond i dhe nga qeveria që t'je bendime ekonomike 50 dhe në 100 burgosër politikë. Kjo nuk trato. Kjo nuk trato. Kjo, nëse është kështu, si thua të zotë Osman, kjo është një vjedhje pasër, është një krim ekonomik. Do t'ju sërë shumë ja. Kjo nuk është fotë në funksion. Kutët për njësa persona që ka dëshirë drejtore institutit. Jo se ka një listë bujore që më shumë drejtë persona. Kurse unë kam gjithë fondët dhe ndimoj ata që kam në Durrës për plus që ka ardhë dhe vetë institutit, gratë institutit ka në ardhë dhe ka marrë në ndimë në Durrës. Ndaqë për ndrimin e fund vitëve, ndaqë për Bajram... Janë në djenit dhe gjitha ndimeve që ke bërë me shumë sakrificë. Që vete grumullon, vete gjenë lek ati kusisht e mundur dhe i ke këthyre në një kile vaj, në tre kile makarona, në tre kile ahtu për këta njës. Unë për sërit të më shumë që i jovet për të përdikur, zoti Beto, por unë kam dhe tjere. Si gjithë kam dhe pensionistare dhe bekte, që vinë aty dhe më vje zoti... Sëpse ti nëvesh në një zonë që ka shumë halë, shko dretë, bënë plajë e gjithë Shqipëria, për atje, shqipitet të përsegurat për kik janë më të varfëra. Shumë. Ne kësa e shtresë që le kemi shumë probleme. E ke një inventar të plotë të këtyre gjithë njerëzve të që vuajnë në Durrës? Dhe jo, në Durrës, unë do them edhe ato që si kam një listët për një këtë vojtëni. Janë në bile, kur të doni ju në që të bëj një, që në gjithmon të bëj edhe një drek ose një dark, edhe i ftoj të njerëzit. Ke vajtur të familja popa Aslan? Nuk ka vajtur kjo familja popa. Ke vajtur ka zonja që qau televizion dhe ishte një gjendit mirë? E di, shumë mirë. Unë ka vajtur, dhe thëmë dhe nuk kam pas mundësit të ndimoja dhe atje ku e o mendante. Absolutisht fare. Por kam hedhë i denë të kujtaj i bashkisë Durrës. Dhe kujtaj i bashkisë Durrës i ka afru. Nisë të ndima. Nësë e ndion. Ke folë me këto gra? Ka folë, unë i kam edhe foto bile. E ka parë dhe foto ndajtë nga të mova. Aslan se ndua nga tyja se e njeri i sinqerit, njeri që je i përkushtuar dhe e bënë me shpirt. Por kalvarin e vuajt e satyre grave në dhe duhet të ndajnë. Ne kemi që dhe në Macedoni, kemi që shumë fjallë, dhe ma... Dhe ekskursione, dhe ekskursione. Për të rejnë aksuar, të tamur e halën, kaluar të tamur. Kjo është gjithë shumë e mbjerë. Dhe se unë kam i sekretarë shumë të mirë, që ajo komunikon me gratë që janë në nevojë. E ke fjallën për ndërruara? Për ndërruara Adriana Hyska. Adriana Hyska, që cila është një aktiviste. është një aktiviste shumë e mirë, unë kam sekretarën këtu e 15 vjetë, edhe komunikon me gjithë gratë. Bile të shi ka hapë një punë e vetë, edhe ka bërë një plan dhe qanë vetë ajo, që në atë punë që ka hapë vetë e Europa Qepsi, atë ka bërë një plan që të marri 2-3 gratë. A shikon, Adriana Hyska, e persekutuar. Merë gra, të persekutuar në punë në një Europa Qepsi. Bilal Kola heqë vajzën e Tanush Kasës nga puna dhe merë një që s'ka lidhje me të persekutuarit politikë farë.
në institut. Çfarë do të kishë sin bashkë? Tash ne që më hapë dhe këtë temë, si që të falenderoj, Bilal Kola, njëherë unë nuk kam asnjë gjë personale me Bilal Kola. Absolutisht nuk e vendosë. Nuk kam asnjë lloj inati, nuk kam asnjë lloj mirie, dikur më kanë ndihmuar dhe mua. Edhe unë kam pas nevojë në një mbështetje nga instituti për këto njerëz, dashjet personal, por Bilal Kola ka një gjë. Unë Bilal Kola se jam ullë edhe vetë, veqen në ishme të në tavullin, dhe i kam thënë kaqë. Bilal Kola, institut në ti nuk e keme ishtë të përndjukur politik të posuar tu. Aty mund të jenë dy ose tre vetë. Edhe gocën e Tanush Kasos, që për më thonë një të shumë të shimë në veç, ndaqë edhe një grua tjetërë, s'poja se e nëjmën, që e ka heqër nga sekretarja, e ka heqër fare nga puna, duke i thonë që ju keni kontakte edhe me Aslan Patriotin. Kush është Aslan Patriotin? Kush është Aslan Patriotin? Aslan Patriotin është njëri thjeshtë, njëri dashur, njëri që i gjindët njëzve në nevoj, sa është e mundur, dhe nuk kam kontakte të tila që me ndonë Bilal Kola. Por qëfar dhe bëmë Bilal Kola? Ju kini bërë edhe një peticion. Po, një falë plutë, do dalë. Ta që Bilal Kola bërë dhe gjëbëri në e përshë i menen për me bërë një pasi. Apo dëmë. 3.000 veta i mlodhëm. Gjikush me gjepin e vetë. Jo me gjepin e Bilal Kolës. Duke prëmdojë Bilal Kola që këto njëzë do të shpablenë njëta. Që do bëjnë hargjime. Së nuk bërë, më falë, ti kur urës në kafe, zotri, me i dy shok ose me i shok, ato pagush, është normalë. Jo ne që bëshim një propagandë për këtë parti, që nuk diskutohet hargjime. Bilal Kolën, u bë këtë partije, bërë e tonë heqe nga drejtori institutit, miko qëfar bërë, drejtori institutit dhe në vend një vakantë. Me të kujtur dhe le veni vakantë të drejti dhe bënë rolin e kujtarit partijës. Tashi, paguash të ti, ke institutin, në ko që bënë dhe heqe edhe paguash. Po si paguash të dhe këto? Me ata një që këtë e majnë ati. Ata një që majnë rolin në konë në 400-500.000 lekë. Në 30 veta punësimat e qarë bënë ata një që të zotre. Zotre, nuk e ti e i pronari i asaj godinës atë. Por nërë të janë të ishtë për ndjekur politikë që ka vënë jetën për të punë. Dhe për ndarë për i thëmë, peticioni është drejtuar gjithë ambasadave, pa përështi, të gjithë dënuar, ishtë dënuar, kanë dëshirëve që Bilal Kola mos të qëndrojë më në institut, se nuk është për kauzën tërë, lufton për kauzën e vetë personalë, ka interesat e vetë personalë dhe ngushta. Ka shimë dërstepe dhe këtë tjë Ti e fillon që Montesquieu ka përdorur shprehjen për në vend të dur termin, detyra ime është të them të vërtetën, jo të bëj të tjerë të besojnë atë. Pra ti, Zoti Aslan, gjithmonë e ke thënë të vërtetën dhe mua më vjen keq që ti përdor fjalën, fryma e dëshpërimit që ka zënë vend të gjithë persekutorit politik. Pse janë dëshpëruar persekutorit politik? Janë dëshpëruar se janë rritur shumë, janë mashtruar shumë, janë zhgënjur shumë, janë përbuzur shumë, nuk kemi asë një njëri dhe e tashki që të dali zot këtu në njëzve, të një gjojnë në kesat atyre, sepse të gjithë drejtorët e institutit përvesë Simon Mirakës, të tjerët kanë qenë veglat e një partije, si që është sot Bilal Kola vegla e një partije. Të që kush është vegla, da në gjithë thua që është vegla e Diramës. Vegla i partija, a i deklarat atë të ishe shtu, jemi partija reale e djathë. Qarë, shumë shumë. Si e partija reale e djathë? Ti kujtove se partija demokratike nuk do të jute në loj, kësa rama? Edhe do të beshë të deputetit. Edhe do beshë të deputetit. Në shumë tuar, shumë mund. Nuk beshë të deputetit dhe drejtatë. Absurdisht, ty të kanë denuar i politikë. Ka hullë gjithë materialin, ka i hullë tokë. I ka shpërta kompjutat të prakë. Duke prestuar vetëm kryetarin e partë të ndjerin zotën Osman Kasazi, të gjithë drejtues të tjerë, pa prestuar, asë dhe një, nuk kanë punua në dobi të kësaj strese, por kanë parë interesat e veta personale. Po, unë nuk kanë parë, dërë më sot një drejtori institutit, të thashë, ka qenë dhe se mon mirak, që mos e ahaj, më hapur. Jo, e the, përmën. Ka qenë një buriur,
fjalë pak, por asë a kishtë ndorë, bëtë për stresën për një kërëpërti. Po Osman Kazali ishte një asa që absolut farë, se ishte një indjeshëm, da njerëzve që vuetën dënimin. Ti vëgjishtë një plan, thua që shteti duhet fikoj, dhe kontrolë në shtetit, të kontrolloj ku shkoj financat, që shteti agjon për të shtetit. Unë kam herë idenë shumë herë. Nga pashti... Ka auditit, që të bërë një auditit gjitha financat... Shteti duhet herë fit nga drejtori institutit, ku që janë fondet aji, ku që janë personat që janë punësur aty mena, që ti përzënë të përndjekur politik nga puna dhe merë ato që do ti, që nuk kanë asiloj të përndjekur politik, dhe gjotë të një zotë i petë. Unë i ka thonë dhe këte, zotë i nga pasyroni ku që janë ta personat që janë të këtë përndjekur. Që nuk i pasyroni? Si vi atyre dhe dhe të dhe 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 Ne kemi diskutuar jo më lakë se partijë kemi pasur. Drejtori aktual do një, zoti Bilal Kola, si pas nesh, si përfaqësues i gjithë për mbjeve politikë Shqipërisë, kërkon dorëheqjen e ti, e këti personi, i cili ka abuzuar në njërë korruptive. Kosët e drejtuar si të këti institucioni, duke përdoru si pas dësirës dhe nevojave personale, do në të gjitha finatët, zdo një vitë spekulonë në pushtetin e Karikës, a i dorëheqjur sa më parë. A i do të largohet vetë bilevuntarisht, duhet ta deklaroj vetë vullnetarisht, më kam thënë atë. Vetë në dërguar në ambasadën amerikane, më thotë ju. Po, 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 po. Je shoqëtor të disa ambasada. Ai do dalë vetë vullnetarisht edhe deklaroj. Zotri, unë me çfarë hum ma zgjedhje? Unë bëj drejtë nga gjitha funksionet. Klar. Edhe njerëzit devem të ndrygjeshëm, ta respektojnë ku ta shofin, t'japin dorën, pra atë që aji duhet t'a bëjë. Ti thua një këtu thua, nga nga tjetër komenda që u bëmë njësë edhe t'janar, 2017 u frekontohen nga më shumë se 3.000 pjesë marës, të përndjekur nga gjitha rrëndet e Shqipërisë, dhe të thotë se më shumë se 1.500 familje, që shumë zosë me mesatarën e 4 votave, ishin 25.000 vota. Atere, në këtë shumë votaj, dalin të pak tërën 3 deputet, linë pjetja, që do dhe kështu, përgjidja. Neokomunizmi profesor ndonë ngjot partis dije e cila bëri të vuajë vëllar tan. E sot rezultat vazhdojnë të ndjehen atë përsëri. Dhe ky është komenti jot për këtë manovër të Bilal Kolës. Po. Don, si mund ta hajmë Bilal Kolën ose si mund të themi? Unë më thashë më parë që Bilal Kolën në qofë se është njëri i logjikshëm. Ha, nëse më dan, ti më thiri bindjes së brendshme, morali të Bilal Kolës. Na morali tash. Nuk të them nga anë tjera, po të them nga ana morale. Aji nuk është ideologëshëm për të shtres që të interesohet për të njërës. Aji duhet të largohet, ato punëtor që janë mena, që nuk kanë lidhje me kauzën e të prendjegur politik, duhet të largohen urgentisht, se marë 400.000 dhe në 500.000 lek pak, 30 punëtor, qëfar bënë ti me 30 punëtor në institutë zëtëri? Qëfar bënë? Ti thua këtu më poshtë, si mund të arrojët zotë Luan Mështiu nga shteti dhe nga këta pseudo do drejtus të institutë për ndjekore, zotë Luan Mështiu është një nga prelat e kësa shtese. Gori që me ndosë njësë të tilë që në gjullim të drejtonë në institutë për prelat. Qëfar ka ndodhë me zotë Luan Mështiu? Luan Mështiu, unë e jopë shumë mirë, një personi veçantë, një rria respektuar. Një i që gazetën Liria e bëri gazetën më të mirë në Shqipëri. Më të mirë në Shqipëri. Që përuri halët dhe problemet e bërë. Për Luan nga problemet që i ka vetë Luani, unë mendoj se Luani jep mendime, jep sugjerime, jep shumë, sa është një i zgjuar shumë. Po, duke qenë Bilal Kola atje, to është mjenuar. Pa, është mjenuar, jo i vetëm. Pse da zjasit më shumë Zoti Beda. Mua nuk kam asë gjë personale o thashë, asë në te, asë në te, asë në te. Ka të kuptoj. Sinqerisht. Por do të thëmë edhe në kaqë. A i Fredi këtu që ishte. Fredruqë. Në gjë mua. Mosë i besë të shumë të ati. Plutëm. Se përsa të vishë. Të lutëm, jo. Tu nuk jam dëkonë. Tu shumë dëkonë. Ti me letë të flasonë. Ky ka përnuar jasë gjëvishë me mishë dhe me shpirë
për këtë pati. A, diqë më ka gjithë të mua në këta rruqët. Të lutëm, unë e di për që në këtë fjallën. E kam edhe për vlane tia, edhe për kutim gjuzit që më mbetën në zverës, kore. Lutëm, sepse unë ka mja munduar... Sot kemi arë për i të në tjetë. Sot kemi arë për i të në tjetë. Për mua ka punu me mise me shpirt, dhe ku ka më rakti, ne 5 vezan e të parti, Bilal Kone në ka qytë për qistë. E di që bëte Bilal Kone në parti? Si që bëte në nërhojt dhe me ka 3 milion. Unë ti se di unë dhe flasun. Unë ti se di unë dhe flasun. Dhe sa neve ja thamë së, që ti nuk e parti e reale dja, po ti e parti... Në shërbim të politikës që të ati që të parguar qarë. Ta shirë. Shumë sa. Duat të e qënë të mbjullu. Bilal Kone në kemi ndorjit për sekretar politikë. Sotini 100, po bë 300, po bë 500, ju e ikni nga puna, atës diskutohet. Dhe këto peticionit që ndërgohet në ambasada, thëmë që të japin efekt. Dua të vite greva e uris, se më thejë që në datë 23, duam, digja Lirak Bejkos, është një nga autodegja ti, është një akt që ka mbetur në mëndin e njerëzve. Qa do bërë një ndërgohet? Unë kam qekë kojta i greve së salë e uris. Bashkë me të skenër të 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 Në të përërë, një vitë dhe mund. Për gjithë si djekës të Irak Begos, ajo greva ishe greva vdekës. Po, kush është për gjithë që dherem sot? Me rëbazë janë burë, thot, me atë grevë unë thot sola në bushtetë të Iran. Po, po, se do të thamë unë. Se kam edhe, kam edhe ca filmime, unë që se kam dhira la. Kam ca filmime. Kus është përgjesi Lirak Begos, që ka lënë fëmi e gru pa shpi, pa katani, rrugve? E diri kus është përgjesi? Ju e diri, për do të asemon, publike. I parë është Ali Berisha, që në bakë të ligjit, a i duhet jipte dhe në shkëmërimin të gjithë të përdegur të politikë. Që i nuk mori guzimin, dhe e tha për papik të urbi, doli ke top story e tha që kisha orientime nga në Italia, që ose të kujtohat. Salim Berisha, ka tonë këto ditë me që në zërë Lirak Bejkon e nga të në këshu. Ka vëndë të gjithë përsekutuar në politikë ta, hajde me një poste, hajde me një pasurin, një minus e të të sako erda, do të të mund, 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 në thuj një për ndekur që ka pasë Salim Berisha në pushtet, në thuj një për ndekur, kusha që i Izofina pa Pietra Plore, kush? Që si duke një Izofina pa Pietra Plore? A? Si të duke? Që me duhet mojë që të të padhi, kur nuk ka marë kurajo të jipte njëzde në nevoj të përndjekur për atë që i takote në pas ligjit. Kusha që Izofina? Izofina kujto se ka marë partitë demokratike penga, qërë të të mërë? Këto kujto se të bëhen për nartë e gjithë një prismën, qërë të thonë? Por ama të thëmë të. Për gjithë Salim Berisha për Lirak Bejkon. Për gjithë Keti Bashdari. Keti Bashdari? Po, Keti Bashdari. Për gjithë Bilal... Një minut, Bilal. Për gjithë biznesmene, nga Shkota. Unë që këmë pas kontakt e Bilal. Një minut të flashëm. Një biznesmene nga Shkota. Për të bërë deputete, për të bërë kandidatë, për të kanë e maskjetë Shkota. Do t'i shtërë unë. Ju manipuloj juve. Do t'i shtërë unë, jo, nuk është për të. Po që është bëjë, që është bëjë, si për të personit ju e këti bashdari, e majtë, nuk i qenë, nuk i qenë në brandësit të kësa problemë. Po, si është? A i bajë në këtë që ju të rinjë? Gjo, këti, me gjithë Bilal Kolen, ka qenë organizator, kërësor të saj grebës. Po, për në rejtë, ja ku doli, e dhe këti bashdari, ka mënëpullu, e dhe Bilal Kolen, ka mënëpullu 2-3 vetë aty me në ndërë, që unë i zbulova, dhe në ka me filmime. Po, në regu. Dëkord? Do t'i bi dhe me filmime. Po, në regu. Do t'i bi. Po, Bilal Kolla me atë grevë u bërë drejtoj institutit. Po, u bërë drejtoj institutit. Po, në regu. Shumë mirë. Pa ne mos të më shqitet me Bilal Kolla. Po, nuk të thamë shqitet. Do t'a kuptosh ti parja sa më. Unë e ka kuptuar. E ty të manipuloj, këti bardari. Që Bilal Kolla nuk është i aftë, që i përgjigjet, asë një qoftë një person të në të përndikur përgjit. Pra ne mundi i thëmë, këj përgjicion, që i ne kemi shtruar bashkërisht, ma mbyllë një dërgjistë së matjora. Jo vetëm unë, janë disata përndikur, që me datë një se tre, në basë për e kujtimorës, lusë zotin,
nga ngreduat lartë, lutë zotin, përsëritë mos u ketë manipuluar Bilal Kolat, mos u ketë manipuluar këtë i bashkëdari, dhe po e kërkuat të mirat dhe shpërblimet nga Gjelati, nga neokomuniste i me në kërë diramë, nga mosurës e këtë mëgjafët, do të më dhimë të shumë Aslan Patrioti. Sinqerisht, më mirë pa buk e hije në shtëpi, më mirë ha pak e disë të se sa të bini një manipulim. Unë e diramën, me diramën nuk kam asnjë lidhje. Sepse keni një djalë, keni një djalë, i cili këto lloj trukesh ditë kuptoj më mirë se kushdo, Nebil Çika. Është njëri që është provuar në 100 situata dhe ka rezistuar dhe ka mbetur një figurë e përsekutuar politikë. Unë me dirame nuk kam asnjë lidhje politika si një gjithë. Por të themë një ka apruri me Rëbarga, me këtë bashkëdarin, me të tjera dhe unë përruar. U dojnë, më vullë zjarë. Do shë është krimini i kriminelle. Por të pranjiku për ti ka në 7 kestë dhe e rështi. Sali Berisha mund që dhe një kestë. Po lërë Sali Berisha. Edhe me dojnë, më shkatroj familjen, më shkatroj gjithka, edhe njëve së në la asë një lek tjetër. Dekord? Por unë, gjotë, zdoj një shkona se kush njëp me hangrën, më përdo. Sot ka arë ditë dhe keqe. Po dhe me hangrën, unë dërri më dy më përdo. Dekord? Më ndyllë, për, më ndyllë, jetë të ndyllë, do të ndyllë, me Bilani të ndyllë. Zotë Bilani, respektit që kam për të, si gjërisht, je fëmija e një përndekur politikë. E një familje të madhe të përsekutuar. Nuk është vetëm Kurt Kola. Familja Kola, duham, në është një familje të më të mëdha, të veju të Shqipërisë, që antikomuniste nuk e përmishë. Atërë do të themi të. Me që se je një familje e madhe, e njohë, mos e partos vetëm, asat e familje të madhe që ke, ajo punë atje duhet një njëri që nuk është i lidhë me politiken dhe ajë person duhet të jetë ati që mështet me dosje që mështet me dosje që mështet asin një lidhë me politiken dhe ati duhet të zhjithim ne dhe jo qeveria. Qeveria nuk ka të drejtë të ndërhy në atë institut. Duhet të zhjithim ne me votë. Pse të zhjithim Tirana apo Sali Berisha apo tjetë tjetë. Quhet politik. Atëherë, unë zhem shumë. Të zhjithet nga një konferencë... Zotë Bilal, ne me dati së tre, do të vim atje, 4 veta në zyrë, do të bim pedicionet të ndorë, pa debate, pa një incident, pa probleme, mos i... Para dati së tre, shkonë vjetë Arjancani, jo shkonë vjetë Arjancani, sepse edhe si kohet më shumë, edhe aji u mbështetë. Në qosa janë Arjancajna prepë? U mbështetë. U prepë. Ne jemi gati. Nga ja punë telefoni që të presi. A, se... Ne jemi gati të shkojnë. Por, hajde, ta zhjidhin problemin. Qatë, ja the, qatë, mund të falenderoj që të qështë. Nakon, njëroj shëndet, njëroj gjithë shka, por, lakdovë me lezet. Të ndërruar të diskutë, si në studio me Zotin Aslan Patrioti, me cilë unë diskutova për problemet që ka instituti i të përnjegur politik, me shoqatat të përsekutuar politik, që përhirë të sëmërtetës, sa po vine për trasen, dhe ata unë manipuluan në 28 janarës të përshërë u tha që do kryoj një parti dhe në basnisë 8 vjetëve në mbetën vetën 2 emra Osman Kazazi dhe Simon Miranda. Gjithë emrat e tjerë janë të komponentuar. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit.